Shife i çik këtu, o kara. Sa i them Gucci-t ku je, ktheje pak lokacionin, me u kthy, shife ça ndodh. 6 ore ka pas policat mrena në fugon, po them, o kara. Ka pas policat mrena në fugon, edhe ka thënë kush makina janë, kush tek. Më kanë ardhur policat mrapa, më ka dal ky nga live, mas 10 sekondash më janë hedh policat. Shife një çik. I them ktheje kamerën, unë shife pak. Shife pak ç'a bën ky fenomeni. E dini, o është kokra spionit e rë. Shife çik. Dalo pak, dalo pak. Bje ma pak byrek te sheqi ma. Ku je, ku je? Shife, ku je, ku je? I love Fieri, bje ma byrek. Hajde. Hajde, bismillah. Ma trego pak kamerën, ma trego pak vendin. Opa, miku. E, mylli. Shtetin. Shife çik. Shife një pak. Po bën me drita. Një sekond, një sekond, që tregoj unë. Për ta dije që. Për ta dije. Shife çik. Po ku ishe? Shife pak. Dalo pak, dalo pak. Shife çik. Pak byrek te sheqi ma. Ku je, ku je? Mu te I love Fieri, bje ma byrek. Hajde. Hajde, bismillah. Ma trego pak kamerën, ma trego pak vendin. Shife, ikën ky? Sa ikën ky, shifi policët? Shtetin. Po bën me drita. Për ta dije i shifsha. Për ta dije i shifsha. Shife çik. Shife këtu para Discovery, a shikon si ka zënë rrugën Discovery këtu para? Ngjoje. Dalo pak, dalo pak. Shife çik këtu. Po ku ishe? Ku je? Shife këtë. Bje ma byrek sa dolo, hajde. Te njëjti vend ku dole. Tash dole. U e te sheqi ma, hajde. Shife këtu në fund, shife pak fundi këtu. Shife pak fundi këtu. Po ku ishe? Ku je? Jo mos shkon. Prit një sekond. Një sekondë se ja tregoj unë ju, se e kam këtu unë, o kar. Qa është kjo? Se s'ka qenë policia, jo. Po një sekondë se të tregoj edhe letrat, pa merak. Po veç më thoni pak të këtu, qa është kjo? Ky fugoni këtu, qa është ky? A jam unë te makina? Ky fugoni këtu, këtu majtës, qa është ky? Flas për ju kardërrat e që merrni vesh. Për ju kardërrat që merrni vesh, jo për pidh motrat. Jo për ju pidh motrat që thoni. Qa fugoni është ky? Qa lloj fugoni është ky? Flas për çunat kardërrare që marrin vesh, jo për pidh motrat, jo për pidh ropshat që se kanë iden. Ky qa lloj fugoni është ky këtu? Shqiponjat. Ka qenë. Ore, i sekond, i sekond. I sekond. O vlla, kam shokun mrena, po ju them, ore, për kokë fa. Gënjej? Gënjej. Okej. Okej, do të them. O Gucci, me që ti Gucci kur ke dal, unë s'kam sha në herë. As me rob, Discovery të Shqiponjë, o vllai, Discovery. Fugoni Shqiponjave dhe i fugon veç me xhama zi, pa logo, pa targa, pa kështu, me targa Ministria Brendshme 080, edhe as i lloj logoje anash, veç xhama dhe zi. Edhe Shqiponjat, nejse. Tashi, do të themi gjërë Gucci, se unë s'kam sha në herë. As kam sha në herë me rob, as me fis, po në këtu. Tashi, me që ke atë gjyshe 96 vjeçe shpiti, për respekt, me që ke atë gjyshe 96 vjeçe, a në nuk e di që e ke, do ta bashkoj me të gjyshen e Klevisit në korë se po na bëni me zor me i shi plaka më ju qifsha robt. Po na bëni me zor, do t'ju fus llapën byth, do t'i shi dyshë si pornostar. Gjyshen tate që ke shtëpi 96 vjeçe, edhe gjyshen e Klevisit Korçës, do t'i marrë, do rrisi pjellë eme, tu ja dhën gojë të dyjave, tu shi plakat, do t'ju degjeneroj plakat, o pjellë motra. Qa të ka bëm, qa ke ti të shike mami, ti pa hajde rob shi ma i shi mamin. O fis qim, se kozako ti thu ti të qifsha, hajde të qoj unë te varri babit. Po unë të kam shanë herë ty të qifsha grum pjellë, e guq fis qirit, kam shanë herë mër të qifsha rop në pjellë. A të kam shanë herë o të qifsha rop në goj. O motër qirë çun, o pjellë ropsh. A të kam shanë herë mër të qifsha familjen në pjellë. Ha? A të kam shanë herë o të qifsha rop. O motër qirë çun, o pjellë ropsh çun. Jam lush njëre, po të shaj që të vish në kapë shti tashi. Hë? Jam lushnje, po vi t'shaj që të qi fisin pidh. Ti je i bekuari i Allahut që nuk që dilje. Një sekond, një sekond. Një sekond ta mbyll zërin se jam live. Dy orëve do dali se i kanë bërë letrat, tha që ja. që mbrëmë Ishin bërë letrat, ë? Ë? Direkt. Edhe në gjota shi këtu ere. Ti Gucci, ti Gucci, ti Gucci që nuk dile ti bëje shembull, ti dile bëje shembull për rinin, ti e të qifsha rob në pidh, po fis qirë çun. Ti që mësoje kalamajt ere. Ti që mësoje kalamajt me bë shembull mos me sha o motre qir. Po si bi ti tuf kalamaj këtu me shajt kozaku nga nusja, nusen shtatzane tjetrin e tjetrin. Ta hate nisëm unë pidh ja me koha me kar Ja fus karin kshu ja O denaro çuni një voti O denaro ta nisëm ta hate. A Gucci o të qifsha familjen pidh o çun pidh motre po ti je fis qirë ti je rob qirë ti bën si viktimë këtu o të qifsha rob Do të dukesh si i mirë para njerëzve ti je motërqir. Hm? Do të dukesh si i mirë para njerëzve. O të qifsha familjen në pidh, o t'i qifsha rop në pidh, o do të qi gjyshën unë ty o Gucci. Atë gjyshën që ke 96 vjeçe, pa të shku 100 vjeç do t'i fus llapën në pidh. Jo në pidh, jo në byth. Ta eksitoj gjyshën o motërqir, ty edhe Klevisit Korçës, të dyje, do ju bashkoj dy gjyshe do t'ju qi, do t'i haj unë pensionet atyre, o pidh motre. O ropqim, do t'ju fus të dyja gjyshet, Llap në pidh të dyjave, nuk do t'i qi veç llap, ah, t'i torturoj plakat, që kur të eksitohen mos e dali dhëm tu, o motërqir. Ah, ke pa nëherë eksitim plakash ti? Po do t'i eksitoj, do t'i qi ropt, që mos ndahen më plak. Pshake ti mu me rop, unë s'kam sha nëherë, o të qifsha fisin pidh. Asnjëherë s'kam sha me rop. Asnjëherë s'kam sha, po do ta qi gjyshën pidh, o Gucci, o motërqir, o spiun, o i pabes, o pidh ropsh, o varikars, o i degjenerum, o klysh kurve, o... Po ti s'ke shok mër qifsha rop. Ke pas shok, ke pas shok çunat më kardërra dhe çunat më të mirë Shqipërisë, edhe i preve në besë. A e ke pas? A, a janë për të pre në besë Albania si do motërqir, janë çunat më kardërra në Shqipëri, ti je më varikarsi. A kupton? Je më varikarsi si pidh ropsh, ata i ke pre në besë. Çunat në Angli ke pre në besë. Çunat në Shqipëri ke pre në besë. Banditën e denoncove, mu më denoncove, ti je pidh ropsh. Ti je pidh motre, je për të qirë ropt. Je fis qirë. Dile më shaj edhe herë me ropt, se unë s'kam sha asnjëherë. Edhe nuk shaj më. Tashi do t'ju them dhe i gjë tjetër. Për gjithë ju o çuna se me këtë i vura kapakun, o shyqyr që më kapi policia, shyqyr që shkoi puna ashtu. Ju lumt kari, bravo ju qoftë, tashi. Tashi po ju them, ju lumt kari, bravo ju qoftë, fitut ju jeni më të fortë. Do shikoni edhe sot në darkë se çka ka më bë, do shihni edhe sot në darkë, edhe nga nesër e tujte, nga nesër e mrapa, do shikoni edhe sot në darkë se çka ka më bë, po s'ju qin grat, nga sot në darkë, edhe nga nesër, nga nesër, hajde, hajde, hajde këtu, hajde. Pranoje live-in, o kardër. Qa futa unë këtu? Qa futa unë këtu? Hajde një ndarë tani t'i japu në një peshk. Ore, po qa pidhi je, mër burra, qa çuni je, t'kam sha nëherë me rop me familje? Ja spifç, Allah se po drivesh dora, o spifç. Hajde një tërë ndarë zez e keni një peshk. O, tërë ndarë zeza, unë të erdha ty, bëre blok, farit e bëre blok. Qa të vi, thot, i të vine me fut blok e vari kars. Të vinë me fut blok o vari kars. O vari kars, të vine me fut blok. Bythqir, çun kurv, pederast. Se kështu ike dhe djete si spion, si vari kars, na solle policët dhe ike si bythqir. Hajde, hajde, hajde pranoj herë live-in, pa je kardër, unë po të them, ta fus karin gojë ti thu, hajde n'darëzez. Po hajde ti herë, hajde herë ti o kokpidh. Hajde herë ti o bythqir. Ti ke lujt menç o rrot kari, e ka mirë ky. Ti ke lujt menç o kar. Po do t'i fus llapën byth gjysh.